Në kohën kur Bashkimi Evropian përmen data konkrete për zgjerimin e tij, aplikimi i Kosovës për të bërë pjesë e këtij bloku mbetet në sirtar. Në BE nuk thonë se kur do të shqyrtojnë, as nuk obligohen me ndonjë afat, por në qeverinë e Kosovës besojnë se kushtet janë përmbushur dhe shpresojnë që kërkesa të trajtohet madje këtë vit. Përshëndetje të nderuar shikues, rikthehemi me sezonin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Presa e Kosova ka aplikuar për antarësim në Bashkimin Evropian më 15 dhjetor të vitit 2022, presidenca këshillit të BE-s është ndarë mes 5 shteteve antare, Çekisë, Suedisë, Spanjës, Belgjikës dhe Hungarisë. E para e ka pranuar aplikimin, por asnjë tjetër nuk e ka shqyrtuar. Presidenca hungareze me mandat deri në fund të këtij viti nuk i është përgjigjur pyetjes radios Evropa e Lirë nëse do të bëjë ndonjë hap. Qeveria Kosovës shpreson që po. Opinioni nga ana Bashkimit Evropian dhe marrja e pyetësorit janë hapa të domosdoshëm, të cilët duhet të ndërmerren. Kemi punuar ngushtë me presidencat e Këshillit të Bashkimit Evropian për gjatë kësaj periudhe dhe shpresojmë që ajo aktuale hungareze ta trajtojë me seriozitetin e merituar kërkesën tonë për aplikim. Me rregullore detyrën për ta futur në shqyrtim aplikimin në një vendi për antarësim në BE, e ka presidenca Këshillit të BE-s, e cila çdo 6 muaj ndërrohet mes vendeve antare. Këshilli, përkatësisht përfaqësuesit e 28 shteteve antare, vendosin se kur aplikacioni i dërgohet Komisionit Evropian, i cili ftohet të përgatisë një opinion për meritat e vendit aplikues. Përmes një pyetësori, pastaj Komisioni vlerëson gatishmërinë e vendit aplikues për të ecur përpara në procesin e antarësimit, përkatësisht për të marrë statusin e vendit kandidat dhe për të hapur negociatat e antarësimit. Në proces të zgjerimit janë aktualisht 10 shtete, 6 të Ballkanit Perëndimor plus Ukraina, Moldavia, Gjeorgjia dhe Turqia. Me përjashtim të Kosovës, të gjitha janë vende kandidate, e disa edhe në negociata për antarësim. Augustin Palokaj, gazetar që prej vitesh përcjell politikën evropiane, thot për Ekspozen se janë dy arsye përse aplikimi i Kosovës për antarësim në BE ka mbetur në sirtar për gati 2 vjet. E para është arsyeja formale, pra fakti se Kosova nuk është njohur nga 5 vendet antare të BE-s, ndërsa procesi zgjerimit është proces mes vendeve antare dhe vendit që ka aplikuar, nuk është proces me institucionet e BE-s. Prandaj, për të avancuar tutje, duhet pajtimi të gjitha vendeve antare, apo së paku që asnjë vend antar të mos e kundërshtojë. Në anën tjetër, është mungesa e vullnetit politik nga ana e Bashkimit Evropian, pasi që disa vende duan ta lidhin këtë edhe me procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova dhe Serbia janë në dialog për normalizimin e marrëdhënieve për më shumë se një dekadë. BE-a si ndërmjetësuese ka theksuar rëndësinë e rezultateve në këtë proces si parakusht për përparimin e tyre në rrugën evropiane. Por përkundër kësaj, marrëdhëniet mbeten të tensionuara dhe shumë prej marrëveshjeve të arritura nuk zbatohen. Udhëheqësit politik Albin Kurti i Kosovës dhe Aleksandar Vučić i Serbisë nuk janë takuar saktësisht një vit. Qeveria Kurtit ndërkohë ka bërë disa veprime, si heqja e dinarit sërb nga përdorimi apo mbyllja e institucioneve paralele sërbe, të cilat Bashkimi Evropian i ka konsideruar si të një anshme dhe me ndikim negativ. Kosova për më shumë se një vit është edhe subjekti disa masave ndëshkuese nga BE-a, të cilat lidhen me tensionet në pjesën veriore të vendit të banuar me shumicë sërbe. Kosova nuk u është përgjigjur as kërkesave të vazhdueshme të disa vendeve antare të BE-s për të ndërmarrë hapa në drejtim të formimit të asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Në vend të tyre, qeveria akuzon Serbinë për qasje jo konstruktive dhe e BE-n për trajtim jo të barabartë, edhe pse kjo e fundit nuk pajtohet. So përket hapave të njanshëm dhe kritikave të Bashkimit Evropian, parë në kontekstin e integrimit drejt Bashkimit Evropian, ato do të duhet të vlerësoheshin pozitivisht dhe si hapa shtytës të funksionimit dhe sundimit të ligjit në vend, si dhe të luftimit të aktiviteteve ilegale dhe bandave kriminale, pra ata nuk do të duhet të ndikonin në prolongimin e procesit evropian.
Teftak Elmendin nga Këshilli Evropian për Marrëdhënie me Jashtë vlerëson për ekspozen se perspektivat evropiane të Kosovës tash për tash janë të zymta. Sipas saj, BE-s fillimisht i duhet të gjejë një mënyrë se si ta vazhdojnë ndërmjetësimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe si ta rikthejnë besimin e qeverisë së Kosovës. There is a perception of biasness, of unequal treatment. Ekziston një perceptim në Kosovë për një anshmëri dhe trajtim jo të barabartë nga BE-ja. Kjo mund të mendohet kështu për faktin se BE-ja aplikon masat caktuara kundër Kosovës, ndërkohë që udhëhecit evropian udhtojnë në Beograd për të bërë marrëveshje të rëndësishme me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, i cili është një figurë problematike jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Që gjërat të lëvizin për para, Kelmendi rekomandon edhe Kosovës një angazhim më strategjik të përmbahet nga marrja vendimeve të pa koordinuara dhe të qaset dialogut me një vizion më afaqat duke u fokusuar në sigurin dhe besimin e qytetarve në veri. In the context of the war in Europe and also with an unpredictable US policy in the region. Në kontekstin e një lufte në Evropë dhe gjithashtu të një politike të paparashikueshme të SBA-s në rajon, mendoj se është jashtëzakonisht e rëndësishme që Kosova ta kuptojë se duhet i mbajë miqt afër. Ajo duhet t'i rimendoj vërtet pasojat nëse vazhdon të mbetet e izoluar nga BE-ja ose shtetet e saj anëtare. Paloka e paralajmëron se aplikimi i Kosovës për antarësim në BE mund të mbetet në sirtar për kohë të pakufishme, pasi siç thot, nuk ka ndonjë afat që e obligon shtetin që kryeson presidencën e Këshillit të BE-s për ta nxjerrë në rend dite. Për shembull, në rastin e Shqipërisë, nga koha e aplikimit deri te marrja e statusit të vendit kandidat kanë kaluar 5 vjet. Paloka i thot se vendimi është krejtësisht politik edhe në rastin e Kosovës. Do të duhet një shtytje e madhe politike, sidomos nga dy vendet kryesore antare të Bashkimit Evropian, Gjermania dhe Franca. Gjermania dhe Franca i janë në krye të përpjekjeve për të detyruar Kosovën dhe Serbinë të arrinë normalizimin e raporteve. Këto dy vende kanë edhe fjalën kryesore në kvint, po ashtu ishin vende vendimtare për të mos mundësuar antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe nuk ka dyshim se këto dy vende do ta lidhin po ashtu edhe çështjen e statusit të kandidatit për Kosovën me ecurinë e dialogut. Në fillim të këtij muaji, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka rikonfirmuar angazhimin e saj për integrimin e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE, ashtu si edhe të Ukrainës dhe Moldavisë, por ka paralajmëruar se duhen edhe vendime të vështira. EU member states and the countries in the Western Balkan region will si vendet anëtare të BE-s, ashtu edhe vendet në rajonin e Ballkanit Perëndimor do të përballen me zgjedhje të vështira. Mosmarrveshje dypalëshe duhet të trajtohen. Integrimi në BE do të varet nga qeveritë dhe nga marrja e vendimeve të vështira e ndonjëherë edhe jo popullore. Por kjo është koha në të cilën jetojmë. Shtyrja e vendimeve nuk kupton marrjen e vendimeve të gabuara. Making wrong decisions. Malizi dhe Serbia kanë qenë vendet e para në Ballkanin Perëndimor që i kanë nisur negociatat për antarësim në BE më 2012, përkatësisht më 2014. Ndërsa Serbia mbetet më mbrapa për shkak të mos përshtatjes politikave të saj me ato të BE-s, për Malin e Zi flitet me data konkrete. Në drejtorinë e zgjerimit të Komisionit Evropian, tashmë ekziston një plan i përgatitur kalendarik sipas të cilit Mali Zi do të mund të përmbyllte të gjithë procesin e negociatave për antarësim deri në vitin 2026 dhe në rrethana ideale të bëhet antar i BE-s më 2028. BE-ja për herë të fundit është zgjeruar me Kroacinë në vitin 2013, sipas një studimi që ka bërë Qendra e Kërkimeve e Pew. Janë dashur mesatarisht 9 vjet për se cilin nga 21 antarët aktual që t'i bashkohen BE-s Qipros dhe Maltës, u janë dashur pothuajse nga 14 vjet për t'u bërë zyrtarisht antare. E në Prishtinë, disa qytetarë të anketuar janë më optimist, disa të tjerë shpresat i varin te politikë bërësit. Shpresojmë që në 2-3 vite të ardhme mund bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Shpresoj që, se besoj që në plëcu krejt kriterit, po në këto 2-3 vitet e ashme, besoj që edhe të plëcuhen. Shpresoj
shkojmë gjatë asaj rruge. Pse mos më ndarsu Kosova në Bashkimin Evropian, kur dihet se e ka një rini shumë të shnosh, një mentalitet shumë shnosh kove të fundit, është u avancu shumë në për shumë fusha edhe profesionet ndryshme, edhe pse ju brenda, më i me po brenda 5 vitev që Kosova ka më ndarsu në bëjë. Këmë varët këtë për politikanëve tonë, varët këtë politikat që shi bojmë politikajt tonë në raport me Evropiant. Ndoshta mërëna 5 vjetë, ndoshta mërëna mandatit pas zgjedhjeve që të të vinë, ku e ditësh? Varet këtë për politikajve tonë. Ne që çështja e antarësimit BE, mbas është komplet e kurzuar për dialogut edhe marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Tash, sa më shpejt që ndodh që kjo koordinimi në dialog edhe marrëveshja me Serbinë, mendoj që kjo kryhet më shpejt. Kurti më herët ka kërkuar që dialogu me Serbinë të ndahet prej procesit të integrimit evropian, pasi sipas tij procesi normalizimit të marrëdhënieve varet më shumë nga Serbia se sa nga Kosova, por BE-ja ka mungull që këto procese nuk mund të ndahen. Rruga përpara mund të jetë e pasigurt edhe aplikimi i Kosovës mund të mbledh pluhur në sirtar, por vendosmëria në mesin e autoriteteve për integrim duket e palëkundur. Shikues të ndëruar, kaq për këtë edicion të ekspozes, për lajmet e fundit vazhdoni të na përcilni në faqen tonë në internet në adresën evropa.lir.org, si dhe në llogaritë radioson në Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi sërish të premten e ardhshme, mirëmbrëmje.